kurse prania e dhe plagose e deputetit të Partisë Socialiste rrethana se ka ndodhur ende nuk di dhe nuk janë të sqaruar. Do të kemi një njoftim zyrtar nga policia e shtetit në komunikimin e fundit që kanë pasur zyrtarisht me policinë e shtetit në bëjmë. Edhe shohim Ikli, bëjmë një koment të shkurtër të ministrit Balla i cili ndodhet në spital, në spitalin ushtarak kam përshtypjen mund të ndodhet zoti Balla i cili po monitoron të gjithë situatën. Këto janë pamjet nga spitali në momentin e mbritjes të deputetit që po i nënshtrohet po ashtu një ndërhyrje kirurgjikale, të paktën këto janë informacionet më të fundit që kanë mbritur në redaksin ton dhe ministri Balla i cili ndodhet në spital për të parë nga afër gjendjen shëndetësore të deputetit zotit Bujar Çela po edhe të plagosurve të tjerë të cilët janë transportuar sikundër tjethe drejt Tiranës, pra me sa duket në spitalin ushtaraku po marrin edhe ndihmën mjekësore. Kemi një rëndim të bilancin, kemi rreth 10 persona të plagosur nga kjo ngjarje. 10, pra shkon në 10 numri personave të plagosur. Janë 10 persona të plagosur, disa prej tyre po marrin ndihmë në spitalin e thjerit dhe të Lushnjës, disa persona të tjerë janë dërguar pra siç e thash drejt spitalit të Traumës, pasi në gjendje shëndetësore më të rënduar. Pra në total kemi 10 persona të plagosur. Pra shtritur bilanci i personave të plagosur deri më tani ka shkuar në 10, ja të kemi me këto pamje. Me pamje nga vendi i ngjarjes, me pamje nga spitali i Traumës në Tiranë ku duket se autoambulancat kanë mbritur atje për të ndihmuar dhe për të ardhur në ndihmë të gjithë të plagosurve që janë transportuar nga Lushnja drejt kryeqytetit për të marrë ndihmën mjekësore. Ajo çka dim në fakt, sikundër kolegu Çelmeta e theksoi, ka një gjendje të rënduar edhe të deputetit zotit Çela, ku do t'i nënshtrohet edhe një ndërhyrje kirurgjikale. Këto janë informacionet e para që ne dim. Jemi në pritje të informacionit të policisë së shtetit në lidhje me identitetin e viktimës dhe po ashtu të informohemi për personat e tjerë të plagosur.